Më ka falur një djalë si drita, Selvia ja u flet për herë të parë pas vdekjes së shpatit. Nuk di si t'ja them Roelit që nuk e ka babain. Bashkëshortja e këngëtarit të njohur, Shpat Kasapi, Selvia Jao, ka folur për herë të parë pas ndarjes nga jeta papritur të tij. Në një deklaratë të ndjerë, ajo shprehu dhimbjen dhe respektin për bashkëshortin e saj të ndjerë. Dhe sinqerisht më vjen keq që sot këtu të dal para jush të flas për ndërimin e jetës së bashkëshortit tim. Të një babai të mrekullueshëm, një artisti të mrekullueshëm me shumë virtyte, një artisti shumë modest, tha ajo. Selvia tregoi gjithashtu lidhjen e veçantë që kishte me artistin nga Tetova. Një njeri që mua si Selvia më ka kompletuar, më ka mbështetur, më ka respektuar dhe më ka dashur. Mbi të gjitha më ka fal një djalë si drita. Ai ende nuk e kupton se nuk e ka baban e tij dhe unë nuk e di si do të rritet me këtë dhe nuk e di se kush do ta tregoj. Por e di që ai është shumë krenar me baban e tij. E ka dashur shumë Shpatin dhe ai është përkushtuar deri në frymën e fundit që Roeli të ketë gjithçka të mirat. Fjalët e Selvijes për jetën dhe kontributin e Kasapit si artist dhe baba tregojnë dhimbjen e madhe që po kalon familja në këto momente. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e zilës që të informoheni për videot më të reja.